Rahim, vlazën me lejani t'ju përshëndes me assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. E lusë Allahu në madhnuar në këtë ditë bekuar, në ditën më të dashur të Allahut, e cila është dita Gjuma. Ne të gjithë kemi ardhë për të falenderu Allahun, për të adhuru Allahun, për të kërku ndihmën e tij. Është i vetëm dhe i veçantë, nuk ka tjetër përveç tij. Ardhja në xhami nuk është vetëm thjesht ardhje për të kryer një emanet, cilën ky emanet nuk kryhet jashtë xhamisë, por ky emanet kryhet brenda xhamisë. Të bashkuam, të vllazënuam, duke synuar të pastrojmë shpirtin dhe zemrën tonë, ta ndriçojmë mendjen tonë, ta ndërgjegjësojmë vetdijen tonë, por atë njëjtën kohë ta mësojmë fenë tonë. Sa ma shumë që e mësojmë, aq ma shumë na bëhet e dashur kjo fe. Na bëhet e lehtë për ta kuptu, e lehtë për ta jetësu, e lehtë për të jetu me ta, e lehtë për të sunu thirrjen dhe porosit e saj. Andaj në xhamijat Allahu i ka përmend në Kur'an, thotë wa annal masajida lillah fala tad'uhu ma'a Allahi ahada. Shqipi bjen, xhamijat janë të Allahut. Aty adhurohet Allahu. Nuk adhurohet aty në xhami dikush tjetër përveç Allahut. Na kemi ardhur për të adhuruar Zotin e Madh, për të kryer një emanet cilin na ka obligu Allahu dhul xhelal. Prandaj në këtë kohë të gjitha punimet, të gjitha aktivitetet duhet të pushojnë vetëm qëllim dhe synim ky popull, këta njerëz, këta vllazën duhet ta kenë prezantimin në xhami, e jo të bëhet hajgare me këtë ditë bekume, sikur plot që nuk ja dinë vlerën. Prandaj e lut Allahun, Allahu me i udhëzu. E lusë Allahun xhalla xhelaluhu, Allahu me i drejtu dhe me na umbush xhamit tona, se bukuria xhamive janë xhamate. Alltan me maru xhamin, kur është pa xhamat është shkret, s'ka. Në balt me kon xhamia, e lyme në balt, kur ka xhamat është hieshia edhe bukuria e venit me xhamat. Njeri e hieshon tokën, njeri e zbukuron planetin. Pa njerëz nuk ka. Prandaj synimi i Islamit është me ngrit autoritetin e njeriut. Me ngrit, sepse Allahu xhalla xhelaluhu është betuar në Kur'an, ka thonë wat-tini waz-zaytun wat-turi sinin wa hadha al-balad al-amin. Shqipi bjen, ka thonë Zoti me Kur'an, pasha fikun, e pasha ullirin, e pasha qabën e bekuar. Pasha këtë vend bekuar, fjala është për qabën e bekuar. Ka thonë laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. E kemi kriju njeriu në formën më të mirë, në pjedestalin më të lartë, më të ngritur, nuk ka si njeri, nuk ka, dhe realisht nuk ka. Nuk ka. Ma shumë ka gjallësa tjera se ka njerëz. Mirë, po cili ka vlerën më të madhe, aty ku ka njerëz, aty është bukuria gjithë shkafit, aty ku nuk ka njerëz, aty nuk ka asgjë. Andaj i lutem, i përgjerohem madhnisë Allahut te baraka u taala që të na mundson këtë Islam ta mësojmë edhe ta përvetësojmë. Qysh ta përvetësojmë? Ta përvetësojmë në mënyrë që ta llogaritim pjesë të identitetit tonë. Pa të ne do të asimilohemi, me të ne do të ngritemi, ne do të vlerësohemi, ne do të ambientohemi, ne do të fortifikohemi, me të Zoti ka garantu që do të na forcoj, me të Allah xhalla xhelaluhu na ka premtu se natë vorrit do të na lehtësoj. Me Islam Zoti xhalla xhelaluhu na ka premtu se do të na gradoj. Prandaj na kemi obligim që ta ruajmë, ta mësojmë, ta dojmë, por edhe nëse ka nevojë për të se e kemi emanet. Këtë emanet nuk kam pranuar tokë qiell, këtë emanet e ka pranuar njeriu, e ky njeri e ka obligim me çu emanetin e Zotit në vend. Andaj, vllazën të dashur, Zoti po kërkon prej neve që na ta respektojmë sa të kemi mundësi shenjat e Allahut, sepse thot Allahu wa man yu'azzim mashaa'ir Allah
fa innaha min taqwal qulub, thot ai I cili I respekton shajat e Allahut, kjo dëshmon që ky njeri tutet Zotit me zemër. Ti gjithë ditën thujnë I tut në Zotit. Zoti të ka dhënë teste. E njëra prej testeve tua o vëlla I dashur është se ti a e don xhamin. Ti a respekton xhamin, ti a interesohesh për ta. Sepse njerëzit që interesohen për xhami, Zoti xhalla xhelaluhu I ka gradu. Madje të dashurit e mi, në xhami Allahu xhalla xhelaluhu brenda 24 ore I çon 2 palë vizitues, cilët njeri nuk I sheh me sy. A I beson me zemër dhe I kupton me mendje. Në sabah, edhe në kohë të qindis, vinë melekt, mu I interesu kush ardh në xhami, kush vjen në xhami, edhe kush del pi xhamie. Ata vizituesve shënojnë, sepse ata dojnë me ditë kush janë vizitues e xhamive. Mirë po, në hadith nuk ka veç fjala vizitues, po në hadith ka ardhur ata ndërtues. Dietarët kanë thonë që ndërtues nuk ka për qëllimin ai që marron xhamin me tulla dhe me blloka, po ndërtues ka ai që vjen më fal në xhami. Pe merr kapitetin ndërtues. Pe merr kapitetin ndërtues. Madje në ditën e Kiametit po u thirr ka një zoj I madh pe madhnisë Allahut, po thej ka Allahu ejne gjirani, ku janë kojshit e mi? Melekt kanë më çudit, kanë më thonë, o Allah, e kush mundet më konë kojshi yt? Thot Allahu, kojshi jam është ai I cili në të botë, pra këtu, më ka vizitu mu në xhami. Najna musafir të Allahut. Najna musafir të Allahut. A në ditën e Kiametit, musafir të Allahut në xhami, e morrin epitetin kojshi I Allahut. A që e ka pozitën e madhe njeri me I bo hizmet, I dashurim shpis Allahut. Llogarit ai cili e ndërton, llogarit ai që e mirëmbon, llogarit ai cili kujdeset. Prandaj të kujdesurit ton për xhamiat është njëra prej sinjaleve kryesore, prej selameve kryesore të madhnisë Allahut, se Allahu po na e konfirmon imanin. A di që do me thonë me ta konfirmu? Me konfirmu do me thonë Zoti ty me ta pranu. Thot Allahu në Kur'an, wa men yu'ammir mesajid Allahi, men amene billah wal yawmil akhir. Ai që kujdeset me ndërtu, me meremetu, me mirëmbajt, me pastru, mu kujdes në aspektin financiar, si kur na që I qesëm postoqit, më kujdes për gjithë shka që ka nevoj për xhami, të dashurit e mi, ka si hareq, edhe ka konfirmim prej Allahut. Tash mja thjeshtu hala ma shumë, që ka do me thonë me ta konfirmu Allahu. Allahu ka morë njëherë një lutje prej Ibrahimit a.s. shumë interesant. Ka thonë Ibrahimi a.s. o Allah, po du me po me sytë e mi qyshin gjallë të njerëst. Allahu ka thonë, e felat, e walat të umin, ti a nuk besan? Allahu e ka ditë që Ibrahimi besan, por ka dosht për me na konfirmu neve rëndësin dhe peshen, qka po do me pyt? Thot, unë e besaj, unë e pranoj, unë e di, por du zemrëm mu qëtësu. Do me thonë se dikush të pyet ty diçka, ti mos u befasa, mi thonë, qysh ti nuk po besan, qysh po më veti mu, sepse derisa Ibrahimi a.s. e ka pyet Allahun, pse na mos me pyet dikonin cilit e beson, edhe aj neve na beson. A shumë rëndësikja, a shumë është më rëndësikja, pse shtohet dashuria dhe shtohet konfirmimi mes neve. Edhe ka thonë, merri ka thonë 2 pluma, ose 2 shpez, këputin 4-5 copa, edhe shpërndoj trupat e tyne në për 4-5 kudra. Edhe shiko se si Allah I bashkan eshnat e tyne, se si Allah I bashkan trupat e tyne, se si Allah I akëthen shpirtat dhe se si Allah I në gjallë. Allahu dhul gjelal dën neve me na thonë, se nëse ju kujdesni për xhami, juve ja u kam konfirmu imanin e juj.
Prandaj, vllai dashtun, ai që kujdeset në gjitha format, qoftë edhe 50 cent, qoftë edhe 5 cent për xhami, për meremetin e saj, për kujdesin e saj. Na kemi plot vllazën e motrat tona, cilët ende nuk ja ka mundsu Allahu marrë në xhami. Mirë po e dëshirojnë ezanën e xhamisë. Edhe nëse rastësisht nuk e ndëgjojnë madje edhe ligjëratën e xhamisë, ata thonë çka ka ndodhur, pse hoxha s'është në xhami. Pyesin stafin teknik ku hoxha. Domethënë kur pyetet personaliteti fetar, edhe ditën ku mungon ezani, edhe nëse nuk i përgjigjet ezanit, mirë po vetiu e don ezanin me eni, është ai imanit. Është ai që ka një tru, sado që neve na duket e vogël, po Allahu a ka mundësi që të ruhen me botë madhe? Ka mundësi. Sepse edhe neve dikur i kemi pas do të ruhat imanit, Allahu na i ka rrit, e na i ka zbardh, e na i ka ndriçu zemrat tona, e na i ka nxjerr zemrat tona, edhe na ka udhëzu. Na ka udhëzu se është i madh. Allah. Klopna për Allah. Prandaj merreti gjeografikisht, edhe menu. Shiqoje pozitën e shqiptarëve në Ballkan, në Evropë, në botë. Na bashkë me bosnjakët e kena pranu fenë islame, edhe jemi të rrëthum për gjitha besimeve tjera, mirë po kemi qëndru afër 700 vjetë të troje, të thonë la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Shiko vëlla, kur të thushti la ilahe illallah, nga thellësia zemrës, dijeni s'gja që dhe arshi Allahut në mbi 7% dridhët. A që ka fuqinë e madhe fjala la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. E pleqëve tonë e kanë thonë këtë fjalin nga thellësia e zemrës, që është na përcjell deri më shumë se 7 shok. E tash neve na vyn në këto kushte, cilat sot i ka populli jonë, me këtë temperaturë, me këtë ambient të pastërtisë, të mundësisë, të aftësisë, me marrë avdes mujtë në nxehtë, me marrë në xhami, edhe me përjetu ti ardhen tonë që më mirë se sa në shpinë tonë, atëherë kjo dëshmon se kësaj gjenerate Zoti e ka dashur mirën. E ata që kanë para neshe janë lodhshëm. As nuk kanë ditë me i fantazu ata se si kish me koni xhami me nxemje qendrore. Se si kish me koni abdesthane që kur shkojnë xhamati me marr abdes me ujë të nxehtë dhe mos me ni kur far lodhë kur far ftofte. Ja s'kishim ditë me menu. Mi po një kanë ditë ata kanë besu se islamin nuk bën me tradhtu. Fen nuk bën me hjek dorë prej saj. Duhet me qëndru. Dashuria ndaj këtij islami ka buru nga zemrat e tyne, nga thellësia e tyne. Madje vllazët e dashur e kanë pagu shtrejt, gjenerat pas gjenerate, situata më të vështira të mundshme, kur gjenocidi serboslav ka qenë prezente për trojët e shqiptarisë, vllaznit edhe paraardhësit tanë kanë qëndru në mënyrën më stoike të mundshme, edhe nuk kanë pranu asani lëvizje qerpikut me mohu fejnë e Allahu xhelle xhelaluhu, edhe ndoshta edhe kanë vdek, një pjesë e madhe edhe ngrijen mërdhine për borë, një pjesë e madhe edhe i ka shku ymrin për burgje, një pjesë e madhe të dashurit e mi në ekzekutu, mirë për të dashurit e mi ka qëndru dhe sot është prezent pra pastërtia e besimit, pastërtia e adhurimit edhe afërsis për Zotin ati kuf shumë falë. Andaj, na ja u kemi bërq, sa herë që na falemi, sa herë që na i bim Zotit sejdë, sa herë që na e adhurojmë Allahun te bareke u taala, dinë vllazën se hisetar të adhurimeve tona e bënëm njetë, nuk e bënëm njetë, e din Zoti janë të parë të këtij populli. Janë pleqt e pleqëve tonë, cilët qofshin burra apo gra, pleq apo plaka, nuk u dorëzun, edhe qëndruan stoik përballë
çdo sulmi, qoftë i nivelit më të ulët të armiqësisë, mirë po qoftë edhe të kohës edhe të nivelit më të ulët të varfënisë. Sese edhe varfënia ka qenë njëra prej ndikimeve që njerëzit ndoshta i kaluhat sot me plot mirësi që i ka ky popull, pak me ju përzi hesapi, me automatizëm e sheqi, domthon largohet për rrugës të Allahut. Atë partë tonë, me çdo vështirësi që kanë posedu, kanë qëndru në pozicione edhe nuk kanë laku nga rruga vërtet deri në momentin më kritik. Edhe në momentin kritik ka qëndru. Pse? Ai ka besu. Se Allahu xhalla xhelaluhu ka premtu se ata do t'i gradej. Madje Zoti i Madh, ati ko shumë fal, ka thonë minel mu'minina rijalun, prej besimtarëve ka burra, të cilët emanetin e të lumit Allah e mbartin mbi supët e tyne, janë krenar, janë njerëz me plot vullnet dhe me plot ambicje, edhe qëndrojnë stoik edhe nuk lëvizin nga parimet e besimit deri në momentin më kritik. Andaj, neve të dashur e mi, na vyn të qëndrojmë afër njëri tjetrit. Jo vetëm kur kemi punë të mirë, por të qëndrojmë edhe kur kemi punë të keq. Sepse secili njeri posedon dobësi në jetën e tij. Ata është për shkak një dobësie të caktuar njeriu me humb të afërmën e tij, për një gabim edhe për një lajthitje me kthy shpinën ndaj tij, ose vetëm kur pat pota miq e jarana, kur pota pula, qurana, pota miq e jarana, a vetëm kur kena na duhet me pos miq e jarana? Jo, na duhet me kon mu dash për hir të Zotit. Jo mu dash për hir të dyjes. Dynjaja shkon. Nuk mundesh ti me marr për çaj asaj që ka shkruar Zoti dhul xhelal. As nuk mundet kush me të marr përveç se ka shkruar Allahu xhelal xhelalu. Çka është e jotja, mbetet e jotja. Ngojt leonit me kon pasha Zoti, nuk u xon leoni i shkretinës së Afrikës me përbi nëse është e jotja. Aja ka më kthy te ti. Prandaj ne duhet më kon shumë të kujdesshëm. E si popull, si shqiptar, pavarësisht besimi, e sidomos na me shumicë jena musliman, e kena obligim me ngjall ndjenjen e adh dhe dashurisë për hir të Zotit, ati ko shumë fal. Sepse kështu na kanë mësuar xhollarët. Kështu na kanë mësuar dietarët. Kështu vllazën e kena gjetë për gjatë shekujve. E vrençin proceset më të ndihshme të vatanit dhe të kombit ton, prijetarët kanë qenë dietarët. Udhëhecit, cilët e kanë ngrit vetdijen dhe ju ka thonë njerëzve se neve na takon liria dhe siguria dhe të jemi stoik përballë çdo fortune që vije nga slavët, mënyrë që të dashurit e mi, ngjyrimi jon, identiteti jon, integriteti jon nuk u xon në asnjë rrethon me u vënë në pikpyetje apo runa Zot me trokit në dyrt e asimilimit. Sepse nuk ka pas mundësi në kohën më kritike, kur të dashurit e mi me 10 qindra mija njerëz kanë humb jetën për të qëndru stoik edhe për të ballafaqu me gjithë atë presionin e madh të cilin populli jon e ka bardhë për mbi supe, qysh kena guxim edhe qysh kemi fytyr na. Unë juve për ju pës. Qysh kemi fytyr na, tash kot paqe me lshu pen nga identiteti jon. Nuk kemi fytyr. Ai i cili posedon një tro iman, një tro dashni ndaj Zotit, ndaj pejgamberit tij, ndaj këtij veni, ndaj këtij vatani, nuk u xon asnjë rrethon me i dhon për parësi, oj dashurim, jetës së bote përballë ahiretit, sepse ai që e ka syrin në ahiret, dynjon e ka në pëllëm të dorës. Mos harroni këto. Ai që ka syt në ahiret, ai dynjon e ka në pëllëm të dorës. Ai që ka synin në dynjon e ka humbë ahiretin edhe ka rreziku bukur shumë të kënaqurit me atë që ka caktuar Allahu në dynjon, sepse ka më konë rob i saj. Sepse jeta dynjon nuk ka mujt me marrë me veti as sultani, as krajli, as mreti, as kryetari, as kërkush. Të gjithë kanë shku pa atë çka s'kan, do më thonë, kur gjoqysh ka ardhë vetëm ke më kthy.
sepse Allahu xhalla xhelaluhu kështu e ka caktuar. Andaj xhamatlit e dashur, keni kujdes se ardhja juaj në xhami nuk është vetëm ardhje spontane, por është ardhje direkte për ta mbush energjinë e shpirtit dhe identitetit juaj. Se njeriu ka nevojë me mbush zemrën me iman. Njeri ka nevojë me mbush shpirtin me plot gjallëri. Njeri nuk ka nevojë vëllai dashur me jetu jetën e kësaj bote si me dy mene. E ardhja në xhami nuk është rastësi për cilin Allahu xhalla xhelaluhu i ka dhënë epitet të jashtëzakonshëm besimtarit se ti këtu vjen kryen një obligim, por mbledh shumë energji shpirtënore dhe emocionale që kur dish për derës xhamis me u ballafaqu punës, me u ballafaqu veprës, me u ballafaqu mësimit, studimit, angazhimit, përparimit, se njerëzit e kanë sytë në ty. Ti ki nevojë. E ti ki nevojë, sikur ke po bateria e telefonit që fillon me ra, e ka nevojë me mbush. Duhet me mbush në rrymë. Kështu është ardhja jote në xhami, ka më të mbush zemra me iman. Vetë prezenca jote në xhami tash, për secilin ju që jeni këtu me emër të Allahut, melekët e Allahut shënojnë edhe secili melek që është i ngarkuar për madhnisë Allahut lutet për ty derisa ti të rish në xhami. Derisa ti dilsh për xhamie. Lutet që Allahu më të mbrojt për kaderit. Lutet që Allahu dhul xhelal më të mbrojt për të keqes. Lutet që Allahu dhul xhelal më ta mundsu hakun. E me të largu nga batili, me të largu nga e keqja, nga e kota, nga e liga. Zoti kujdeset për ne. Prandaj ka dashur me na i bot të laramishme ibadetet, jo të një anshme, jo të njëjta. Po na i ka bo xhumon, e ka bo Allahu pastaj namazet tjera, i ka bo pastaj vepra tjera, në mënyrë që njeriu duke marr energji të njëjtën kohë me emër të Allahut ka mu kujdes për të mirën e tij. Vllazën të dashur, ju lus për hir të Allahut që ta keni shumë seriozisht në plan program të javës të juaj. Jo frekuentimi juaj në xhami të jetë vetëm një herë në javë. Për frekuentimi juaj në xhami të jetë paktën brenda 24 ore, nëse nuk ka mundësi në 5 kohë, atëherë e janë 3 kohë. Nëse s'ki mundësi në 3 kohë, atëherë e janë 2 kohë. Nëse s'ki mundësi në 2 kohë, të paktën jepja vetit obligim, mos me përmbyll 24 orëshin, pa ardhur një ditë ose një herë prej 5 vakteve miro Zotin sejdë me xhamat, sepse ardha e jote e fiton epitetin me kon nesër kojshi me Allahun dhul xhelal. Për përmbyllim me fjalën e Muhamedit alayhi salatu wasalam, në ditën e Kiametit ka thonë Allahu ejne xhirani, ku janë kojshit e mi, ku janë kojshit e mi. Melekët kanë më thonë e kush ka mundësi të jetë kojshi yt, kojshi ymi, thot Allahu, do të jenë ata cilët u kujdesen për vizitën, ardhjen, meremetimin, ndërtimin, pastrimin, rregullimin, mirëmbajtjen. Këtë fjalë el ammar i bjen komplet ata që kujdesen për xhami. Prandaj në këtë epitet e ka radhit i madhi Zot edhe atë i cili vjen në xhami. E dinë vëllezër të dashur se është obligim parsur i neve si popull që ta ruajmë këtë identitetin ton se ti po vjen krijuesit dhe furnizuesit ton me iran sejdë. Zoti na pranoft edhe na lehtësoft. Falenderoj shumë vëmendje, qofshit faqebardh, ju kërkoj ndjes nasta për zgjatje, kështu mirë po, elhamdulillah, është koha mjaftueshme, besoj që ka dashur Allahu është edhe nxehtë këtu te na, edhe është mirë na po mundohemi me stafin ton teknik me rujt pastërtinë edhe me rujt atë emrin e madh që ka dashur Zoti na ka dhënë për shkak punëve dhe angazhimeve të juaja si xhamat, që në Shqipëri ka pastërti, ka rend, ka nxehtësi, ka ku më marr abdes mujt nxehtë, vjen xhami mu fal, po nuk i me nirth, e që ka thënë populli zor është me leto me bë, ama zor është me majt. Me majt o zor, që është i 15 arbajn ose i 15 dimen që po bëhet, ana jemi në mënyrë domosht vazhdueshme duke vazhdu kështu. Kjo është mrekulli, edhe të njëjtën kohë është dhuntia e Zotit, pastaj është përpjekje cilën unë e falenderoj edhe si imam, por edhe jam mirënjohës për gjithë ato centat
që nuk i keni harru, për shkak se kjo xhami u bë sebeb për merremetimin, ndërtimin e shumë xhamive për rreth kësaj. Edhe të njëjtën kohë mirëmbajtjen e kësaj xhamie jeni të kujdes ju. Allahu ja u paguft, Allahu ju rujt. Prandaj kjo pastërti, ky rend shtëpiak në xhami është ndjerës dhe është mundi direkt i secilit që i prezanton këtë xhami. Zoti Mamur, ja Rabbi, me vepra të mira e u boft. Kush është smut, Allahu e shënost. Kush është në halle, në burqe, në derte, probleme, në bela, Allahu e shliroft. Allahu e shliroft. Allahu na mundsof që t'i udhëzojmë popullin ton. Allahu na mundsof që të pa udhëzuarit tan t'i udhëzojmë. Allahu na mundsof që të udhëzuarit tan udhëzimin t'i ushtojmë. Allahu na mundsof që veprat tona të mira hisetar të vdekurit tan më na u bë. Allahu na mundsof ja Rabbi Alamin, që në këtë vend të thojnë bukës buk, e ujit uj, kjo buk e kjo uj të hat e të pijet me bismillah dhe të thuhet elhamdulillah. Deri në kiamet, mos pritoni vllazën kësaj dyjaje nga thellësia e zemrës. Amin, amin, amin ya Rabbel Alamin. Artan thirrë zonë në çofa që bardh.